Për qit kerr, një polak ja ka lyp 30.000 euro me ja ndreq. Vo diaspor, që e ul aty, se gjyna. Pikëshini qëto videot e mija që to, 100 vetë në ditë më shkujnë a follow kërkush s'ma bën. S'du më përgjegj me qëta që s'më bën follow. Jo më ladhë më re, këshyre, që që i këmë bo për shesë. Edhe qyre, edhe qyre mekanikat këtu. Oh, velo me tina. Qyre shofi ku i ka met këtu në gjystë. As anej, as kënej. Këqyre tjetri këto, pa u qet. Dy copa. Kë këto, tjetri këto. Edhe qesh në një Renault, koja nonën, po kjo supercar është, ade nuk ja vlen, por shej nonën ja kojshe. Me punu qështu çobanski, pa problema. Do me thanë, gati ja kanë qitë motor shade këtina. Qit, për qitë kerr, një polak ja ka lyp 30.000 euro me ja ndreq qit motor. S'di shka ka po ai me, me, me ndreq këtu 30.000. Sigurt ka desh me ja ndru kerrin. Ah! Ama mos me dit klienti. Ah! është e mundshme. Për një mes që di shka ka para po ai me ndru 30. Bile ka qitë një video. Video në është me ka me, ka me bu bashk. Qitë kerr edhe video në qëti poloke që e ka bo 30.000 euro për me ja ndreq. Me thanë, qeve se kom ndreq me, me i copë bukë, jo me 30.000 euro. As follow, as likes po ma bojnë. Veç, një mëm, një mëm, një mëm, një mëm, unë për një mëm, jo, po më një mëni. Kejt video të këshyri, cilën vend München je. Kretë video të këshyra, sot, veç sot jenë konë, 5-6 tjera, kretë me tabelat Zvicrës, e cilën vend München je, po ikve. Shumë e po. Ej, ikum për sot, a? Kalofshit me 5, follow, like. Edhe share.